Mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në magazinën informative 21 Live News. Qeveria e Kosovës sot ka ndarë 290.000 euro për familjet e shtetasve të Kosovës të dënuar dhe të vrarë në rastin Kumanova. Kryeministri Ramosh Haradinaj tha se këto mjete do të përdoren për mbulimin e shpenzimeve të tyre. Po ashtu qeveria ndau edhe 300.000 euro për deputetët e legislaturës së dy korrikut vitit 1990. Nga sot, familjarët e shtetasve të Kosovës të dënuar dhe të vrarë në Maqedoni në rastin e njohur si Kumanova, do të i kenë në dispozicion 290.000 euro, nga 10.000 euro për secilin familje për mbulimin e shpenzimeve të tyre, kështu vendosi qeveria e Kosovës. Këtë mbledhje të qeverisë propozoi që ndahen mjete financiare në vlerë prej 290.000 euro për mbulimin e shpenzimeve për familjet e shtetasve të Kosovës të vrarë dhe dënuar në rastin Kumanova. Propozoj që për secilin familjet shtetasve të Republikës Kosovës të vrarë dhe dënuar në rastin Kumanova ndahen nga 10.000 euro. Mjetet financiare propozohet ndahen nga shpenzimet e paparashikuara nën programi, shpenzimet e paparashikuara nën kategoria ekonomike e rezervës. Zotë Kryeministër, besoj që zyra e Kryeministrit do të jetë në kontakt me ta dhe të neve të na jep dhonat e detajshëm se ku duhet të derdhen mjetet, për shkak se edhe për vendime paraprake që kemi marrë ne po kemi nevojë që me ditë gjirllogarinë dhe vendin se ku duhet të derdhen mjetet nga rezerva e qeverisë. Familjet kishin një këshill të tyre. Ne kemi marrë listën e familjeve gjithave, pra nga një përfaqësues i familjeve ka qenë takimet punës, do t'i japim dhënat e sakta sekretariati i qeverisë, sekretari i përhershëm. Po ashtu qeveria ndau 300.000 euro për 111 deputetët e kuvendit të Kosovës të vitit 1990. Me këtë propozim vendim, është propozuar se për ata deputetë që nuk janë në jetë, kompenzimin e plot financiar të njëhershëm do ta gëzojnë bashkëshortja apo bashkëshorti i delegatit apo delegatës, apo fëmija deri në moshën 18 vjeçare dhe nëse janë në studime deri në moshën 26 vjeçare. E kemi pas obligim moral edhe gjithanshëm si shoqëri, besoj po e përmbushim një të drejtë mohume gjatë Kosova s'ka harruar asnjëherë me nderu ata që kanë qenë nivel detyrës, mendoj se mujmë me kalu pra në aprovim. Në këtë mbledhje u miratua edhe raporti për agjendën e Kosovës për integrime evropiane. Qeveria e Kosovës me vendim unanim ka pezulluar për një afat një vjeçar privatizimin e tokave në pronësi shoqërore, periudhë gjatë së cilës do të verifikohen nevojat që kanë institucionet shtetërore dhe qeveria për prona me qëllim të nxitjes së zhvillimit ekonomik dhe investimeve. Gjithashtu qeveria ka dhënë urdhër për ndaljen e ndërtimeve në zona që janë për shpronësim në kek. Me anë të një peticioni online po pretendohet që rasti lagje e trimave të dërgohet në hetim ndërkombëtar. Megjithatë, ekspertët të së drejtës kushtetuese thonë se këto peticione më njëherë hidhen në shport nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev tha se do të kërkohen mënyra se si me faktorin ndërkombëtar të bëhen hetime për rastin Kumanova. Me anë të një peticioni që pretendon mbledhjen e rreth 10.000 nënshkrimeve do të kërkohet rishqirtimi i rastit të Kumanovës. Ky peticion do t'i drejtohet gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Por sa është e besueshme që me një peticion online të arrihet ndonjë ndryshim, eksperti së drejtës ndërkombëtare Mersel Bilali tha se peticioni drejtuar gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë është në adresë të gabuar. Mendoj se ajo nëse dërgohet deri gjykata ndërkombëtare të drejtësisë më njëherë do të përfundon në sport duke ditur se ato jashtë kompetencës asgjë veprojnë. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë është organi kombeve të bashkuara që gjithë kontestet rendar mes shteteve, eventualisht edhe organizatave ndërkombëtare. Pra këtu problemi është inter, ka bëjë me çështje penale juridike dhe kompetenca as pak nuk ka bëjë me gjykatën. Edhe eksperti së drejtës kushtetuese Bekim Kadriu theksoi se kjo gjykatë nuk ka ndonjë kompetencë që të shqyrtojë raste të këtilla. Sipas tij, fillimisht duhet të shfrytëzohen të gjitha mjetet juridike të brendshme që të kthehet rasti në rigjykim. Fillimisht të shfrytëzohen të gjithë mekanizmat e brendshëm, të
ushtrohet ankesë serioze te gjykata e apelit dhe të ketë mundësi gjykata e apelit ta kthejë rastin në rigjik. Një nga institucionet më të rëndësishme te i cili mund të drejtohemi është natyrisht gjykata evropiane për të drejtat e njerëzit në Strasburg. Mirë po gjykata evropiane do ta merr rastin në shqyrtim vetëm pasi të kenë përfunduar mekanizmat e mbrendshëm të mbrojtjes së të drejtave të njerëzit. Por edhe kryeministri i vendit Zoran Zaev beson se për rastin e Kumanovës mund të ketë një hetim ndërkombëtar. Hapi i cili deri tani është bërë është informimi i faktorit ndërkombëtar që të mendojnë për variantin se si do të ishte ajo e mundur që të ketë hetim ndërkombëtar për këtë rast. Ne duam dhe kjo është shkruar edhe në programin qeveritar se për të gjitha vendimet gjyqësore të cilat janë në interes të qytetarëve të mos ketë dilema, paqartësi dhe reagime. Besoj se do të gjejmë mënyra me faktorin ndërkombëtar me qëllim që të bëhet hetim ndërkombëtar për rastin Kumanova. Hetim ndërkombëtar për rastin lagja e trimave kanë kërkuar familjarët dhe pala mbrojtëse e të dënuarve, të cilat janë shprehur se nuk u besojnë institucioneve të brendshme. Përveç tyre hetim ndërkombëtar kanë kërkuar edhe partitë politike shqiptare të Maqedonisë dhe Kosovës. Pas dekretimit nga presidenti Hashim Thaçi të ligjit për rishikimin e buxhetit të vitit 2017, ku parashihet ndarja e mjeteve financiare për pagat e veteranëve të UÇK-s, sot qeveria e Kosovës i ka shpërndarë në xhirollogaritë e veteranëve pagat që u takojnë. Kryetari OVL të UÇK-s Hysni Gucati në intervistën dhënë televizionit tonë tregon se pagat janë dhënë në mënyrë retroaktive për 3 muajt e mbetur borxh. Zoti Gucati, sot presidenti i vendit Hashim Thaçi dekretoi ligjin për buxhetin ku parashihet ndarja e mjeteve financiare për veteranet e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pas këtij dekretimi, cili është hapi i radhës? Është rrallë që sot presidenti Nora ka nënshkruar ligjin për ndarjen e buxhetit vitit 2017 për veteranë të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe procedurat kanë filluar qysh se dje me listat përgatitur se ne kemi qenë të informuar para 2 ditë që presidenti do ta nënshkruajë sot dhe procedurat veç kanë filluar sot diku rreth orës 14 deri në orën 15 shpërndahen mjetet për veteranë të ushtrisë së Kosovës. Do thotë listat janë gati? Po, listat kanë qenë gati pidjeshit. Gjitha listat kanë qenë gati dhe sot vetëm pritet shpërndarja e parave në banka. Do të dalin mjetet financiare për 3 muaj apo vetëm për këtë muaj? Jo, mjetet do dalin retroaktiv për 3 muaj. Do thotë çdo veteran do të gëzon ka 458 euro episodi. Është fjala për këta 3 muaj që kanë me borxh. Dhe për këtë jeni i sigurt, i keni parë vetë listat? Me sytë mi kanë bërë edhe listat, edhe nënshkrimin e pagave, që pagat merren retroaktiv edhe takimin që kanë bërë së fundit me kryeministin, edhe me ministrin Betri Hamza, pagat janë retroaktiv për 3 muaj. Sa është shuma e mjeteve financiare që pritet të ndahet për krejt pjesëtarët e vetë? Unë mund të flas shumën 26 milion deri në fund vitit, deri me 30 dhjetor këtij viti. Për vitin e ardhshëm kanë hyrë buxhetore 60 milion për 2018, kështu që mjetet janë të siguruara deri në fund vitit. Numri i veteranëve është rreth 32.000. Rreth 32.000. Rreth 32. Ndahen në kategori apo përfshin të gjitha? Përfshin gjithë veteranë 170 euro. Ende ligji për ndarjen e kategorizimit nuk është bërë. Po dhe kur do të bëhet ky ligj? Ky ligj do të punë. Do të bëhen grupet punëse që do të punojnë për ndarjen në kategorizim. Dhe çështja e listave, domethënë është përflitur shumë herë që janë të fryera, domethënë në këtë hap nuk është bërë asgjë në atë drejtim. Real më bëu këto që pyetje çdo shmami të bëhet prokurorisë, se sa neve edhe komisioni i nivelit qendror apo zyrës pranë kryeministit Gazmin Syljës, ne kemi folur për këtë temë herët, këto që kisha dashur merrem, ne për frymin e listave nuk jemi fajtor, edhe nuk merrem me atë punë, fora organizata veteranëve. Ne intereson çdo veteran që është i pajisur me certifikat veteranët, ne shojmë librezën dhe registrojmë. A keni garanci nga qeveria që ta shëtutje nuk do të ketë vonesa të tilla siç keni pasur në 3 muajt e kaluar? Po, qeveria na ka garantuar me plot përgjegjësi të lartë për vitin 2018 ka hyrë vije buxhetore dhe nuk do të ketë më problem. Zoti Gucati, faleminderit për kohën që ndat. Faleminderit ju shumë.
Kosova duhet ta luftoj korrupsionin e krimin e organizuar nëse synon integrimin në procesin e integrimit evropian. Kështu tha shefja Uleksit Natalia Apostolova në tryezën agenda për reforma europiane, raporti progresit për qeverisjen e mirë dhe sundimin e ligjit. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj tha se qeveria është duke punuar me dinamik të përshpejtuar për ta përcjellë në mënyrë të plotë agendën europiane. Agenda evropiane është në listën e prioriteteve të qeverisë, tha kryeministri Ramush Haradinaj. Paralajmëroi se Kosova në vitin e ardhshëm do të kërkojë statusin e kandidatit për antarësim në BE. Dinamika jonë sotme është edhe një kërkesë për institucionet e BE-s, se dëshirojmë pra me kërkuar statusin e kandidatit, po një status kandidatit meritor në bazë dinamikave, në bazë punës, në bazë rezultateve që i arrim. Presim dikun në vitin e ardhshëm me apliku si Kosovë, me këtene në kupton kërkojmë marrëdhënie kontraktuale shumë më direkte, shumë më intenzive, me BE ne dim që me statusin e kandidatit Kosova nuk e ka arrit qëllimin final. Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian Natalia Apostolova tha se integrimi më i shpejt në BE mund të ndodhë vetëm duke dëshmuar përkushtim në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Përmes përmbushjes së obligimeve, Kosova do të demonstrojë luftimin e korrupsionit dhe sundimin e rendit të ligjit. Përmbushja e këtyre kritereve kërkon veprim të koordinuar të qeverisë. Viteve të fundit janë ndërmarrë hapa në përmbushjen e erës, përgëzoi Ministrinë e Drejtësisë për hartimin e koncept dokumentit që është dorëzuar në qeveri. Ky është hap i rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit. Ministrja e Integrimit Evropian Dhurata Hoxha tha se janë gati të zbatojnë rekomandimet e agendës evropiane. Nëse ne veprojmë me vendosmëri për gjatë vitit 2018, kjo do të krijojë një momentum të ri politik në Kosovë dhe në Bruksel, me që rast Kosova mund të ketë gjasat e mira për të filluar një diskurs konkret drejt statusit të kandidatit. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri tha se janë në rrugë të mirë të përmbushjes së obligimeve që dalin nga agenda e reformave evropiane, duke dërguar në kuvend ligjin për parandalimin e konfliktit të interesit, si dhe hartimin e një koncept dokumenti për suspendimin e zyrtarëve publik, ndaj të cilëve është ngritur akt akuzë. Ky koncept dokument është duke i paraprirë ndryshimeve që janë duke zënë vend në kodin penal dhe në kodin e procedurës penale. Për informat për ju, Kodi penal do të jetë në dispozicion të shqyrtimit dhe qeverisë, pra brenda këtij viti. Këto pikpamje u paraqitën në tryezën me temën Agenda për reforma evropiane, raporti i progresit për qeverisjen e mirë dhe sundimi i ligjit, të organizuar nga grupi për hulumtimin e politikave në Ballkan. Cilësia e ajrit në Kosovë vazhdon të jetë shqetësuese, sidomos në disa qendra duke tejkaluar edhe normat e lejuara. Kështu thanë në tryezën Cilësia e ajrit në Kosovë, sfidat dhe veprimet. U bë ditur se Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor ka hartuar planin e aktiviteteve për përmirësimin e cilësisë së ajrit vjesht dimër 2017-2018. Në këtë temë, reporterja jonë Valmire Hoti do të zhvillojë një intervistë me ministren Albena Reshitaj. Valmira, linja për ju. Zonja Reshita, ndotja e ajrit në Kosovë vazhdon të jetë e lartë tash sa vite. Sa i keni dhënë ju prioritet kësaj çështje në mandatin tuaj qeverisës? Cilësia e ajrit dhe ndotja e tij tashmë është një shqetësim global. Niveli i ndotjes së ajrit në Kosovë është shumë e vërtetë që është brengosëse. Andaj ne si Ministri e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor e kemi marrë me shumë përkushtim angazhimin ton në hapa konkret, me çrast mundohemi të ndikojmë në uljen e nivelit të ndotjes së ajrit, sidomos në këtë sezon në të cilën tashmë jemi, dhe është një sezon më e vështirë edhe kushtet meteorologjike janë më të papërshtatshme dhe normalisht ndotësit e mëdhenj të cilët i ka Kosova emitojnë edhe më shumë shkarkime të cilat e rrisin më tepër nivelin e ndotjes së ajrit. Sot u bëj ditur edhe hartimi i planit të aktiviteteve për përmirësimin e cilësisë së ajrit. Çka konkretisht parashë ky plan?
Faktikisht ne sot e hapëm këtë kampanjë që e quajmë kampanjë sensibilizuese me veprime konkrete për mbrenda saj. Do të jetë një kampanjë 3 mujore, e kemi konsideruar të rëndësishme që të fillojmë menjëherë me këtë kampanjë sensibilizuese. Aktiviteti i parë ishte tryeza të cilën ne e kishim sot në qeverinë e Republikës Kosovës, ku vendosëm në një tryezë të përbashkët të gjithë akterët të cilët janë përgjegjës dhe kanë kompetenca për të ndikuar në nivelin e ndotjes së ajrit. Plani i veprimit ka disa objektiva. E para është që të rrisë cilësinë e ajrit dhe të ulë nivelin e ndotjes së ajrit. E dyta është që të fuqizojmë funksionalizimin e ligjeve, udhëzimeve administrative sa i përket nivelit të ndotjes së ajrit, gjithmonë duke u bazuar edhe në standardet me Bashkimin Evropian, në bazë të cilave dhe janë hartuar këto ligje, dhe normalisht përgjegjësitë institucionale, shpërndarja e përgjegjësive institucionale, se jo vetëm një ministri apo një institucion ka përgjegjësi për të ndikuar në uljen e nivelit të ndotjes së ajrit, dhe objektiv tjetër është që të ngritet niveli i edukimit dhe vëdësimit qytetar sa i përket ndotjes së ajrit. Termocentralet Kosova A dhe Kosova B janë pothuajse dy ndotësit më të mëdhenj të ajrit në vend. Si do të parandalohet ndotja e ajrit nga këto termocentrale? Tashmë ka projektet konkrete, gjithsesht investime sa i përket termocentralit Kosova B në reduktimin e ndotjes së ajrit, do me thënë në sistemin e filterave. Dhe ky është një projekt i përbashkët i Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Gjithashtu termocentrali Kosova e Re, i cili pritet të ndërtohet, do të ndërtohet me standarde evropiane ndërkombëtare, të cilat parashohin filtrat standardizuar të veçantë të cilat do të vendosen në termocentralin Kosova e Re dhe njëherët do të reduktojnë nivelin e ndotjes së ajrit. Këtu vlen të falenderohet edhe Gjajka nga zyra japoneze që ka dhënë një donacion të jashtëzakonshme për monitorimin e cilësisë së ndotjes së ajrit pikërisht në termocentralet e Kosovës. Ndër faktorë tjerë që ndikojnë në cilësinë e ajrit janë edhe numri i madh i makinave, si dhe mungesa e hapësirave të gjelbëruara. Çka do të ndërmerrni ju në këtë drejtim? Ne vetëm jemi në rrugë të mirë në këtë drejtim, sepse kemi bërë përgatitjet paraprake, kemi një bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës, ku ata janë zotuar që do të fuqizojnë udhëzimin administrativ të 2016-ës, nëse s'gaboj, e cila do me thënë do të kontrolloj, monitoroj këto ndotësit pe makinave që vinë, dhe do të asnjë makinë nuk do të arrijë të regjistrohet nëse nuk do të ketë kontrollin e filtrave të emitimit të gazrave, karburanteve. Është e vërtetë që edhe makinat e shumta rrisin jashtëzakonisht shumë nivelin e ndotjes së ajrit. Mirë po edhe së bashku me komunat do të bashkëpunojmë që të ngrisim vëdësimin për përdorimin e transportit urban, sidomos në këta muajt më të ndjeshëm, nëse mund të them ashtu. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për juve. Ilir, linja për ju në studio. Faleminderit Valmire, ishte kolegja Valmira Hoti në bashkëbisedim me Ministrin e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor Albena Reshitaj. Pas pak vazhdojmë me informacionet të tjera. Qëndroni me ne. Zyrtarët perëndimor në Prishtinë, ashtu si dhe ata lokal, druajnë se kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj mund të arrestohet nëse udhëton jashtë vendit dhe nëse urdhër arresti për të nuk tërhiqet, raporton agjencia e lajmeve Reuters. Haradinaj do të vizitojë javën e ardhshme Brukselin. Këshilltari politik Haradinajt Halil Matoshi i tha Reutersit se krijimi i listave dhe akuzimi njerëzve mbi prova të rreme u takon kohrave të errta të Serbisë nën Slobodan Miloševićin. Sipas Matoshit, kjo nuk i kontribuan dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, si dy shtete sovrane dhe fqinje. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës kanë mbyllur marrëveshjen bashkëqeverisje me qytetarin e komunës së Prishtinës pas zgjedhjeve të 19 nëntorit, bazuar në përputhjen programore, orientimet politike të dy partive të qendrës së djathtë dhe në vizionin për qeverisjen e mirë në komunë, bëri të ditur Lidhja Demokratike e Kosovës. LDK dhe AK kanë harmonizuar programin qeverisës për qytetin e Prishtinës dhe po dëshmojnë përkushtimin për zbatimin e projekteve në të mirë të qytetarit të komunës, thuhet ndër të tjera në komunikaten e LDK-s.
Komandanti FSK-s Rahman Rama po merr pjesë në konferencën e 21 të shefave të shtabeve të ushtrive të vendeve pjesëmarrëse SBA-Kartë e Adriatikut A5, e cila po mbahet në Shkup të Maqedonisë. Temë kryesore e konferencës është zgjerimi i bashkëpunimit midis anëtarëve të Kartës së Shteteve të Bashkuara dhe Adriatikut për integrimin e plotë në NATO dhe kontributin në sigurinë e aleancës. Shefat e shtabeve të ushtrive të vendeve pjesëmarrëse nënshkruan një deklaratë të përbashkët që konfirmon vendosmërinë e fortë për të forcuar edhe më tej marrëdhëniet dhe për të thelluar fushat e bashkëpunimit ushtarak me qëllim të mbështetjes dhe forcimit të sigurisë rajonale. Prokuria themelore në Pejë, Departamenti i Krimeve të Rënda, ka ngritur akt akuzë kundër të pandehurit HK, pasi që buxhetit të komunës së Pejës i ka shkaktuar dëme 30.000 euro. Sipas akt akuzës, i pandehuri HK, duke shfrytzuar detyrën zyrtare si përgjegjes për komunitetet në Pejë, përmes disa programeve kompjuterike, është futur në fjalëkalimet e zyrtarit për komunitete dhe asaj për tatim në pronë, duke shlyer obligimet e disa tatim paguesve për të përfituar për vete në mënyrë të kundërligjshme. Organizuar nga Unioni i Gazetarëve Shqiptar dhe përkrahur nga Japan Tobacco International në Prishtinë, janë dhënë çmimet Vangjush Gambeta për gazetarinë ekonomike në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Çmimi reporteria e vitit i është dhënë Alma Çupit, ndërsa me çmimin Vangjush Gambeta janë nderuar Vjolca Konxhoni, Blerin Hoxha, Enis Veliu dhe Evis Haliti Mehmedin Aliu. Fitues të çmimit Karriera post mortum janë Ramiz Kelmendi dhe Andrea Stefani. Kryeministri Ramon Haradinaj tha se në programin e qeverisë zhvillimi ekonomik dhe lufta kundër informalitetit paraqesin prioritetet mbi prioritete. Haradinaj tha se në këtë drejtim mediat dhe gazetarët në veçanti mund të japin kontribut të jashtëzakonshëm. Oda e afarizmit të Kosovës ka mbajtur konferencë të jashtëzakonshme, ku dy avokatët e investitorit kroat dhe ish pronarit të minierës së Goleshit Rustem Zogaj kanë paraqitur shqetësimet e tyre lidhur me trajtimin juridik të këtij procesi. Përfaqësuesit juridik kanë paralajmëruar mundësinë që rasti të dërgohet edhe në gjykatën e arbitrazhit. Të rreshtat e minierës së Goleshit nuk kanë fund, duke vlerësuar se çështja në të kalore nuk është zgjedhur në mënyrë të duhur. Përfaqësuesit juridik sot kanë ngrit akuzë edhe për falsifikim të dokumenteve nga ana e Agjencisë Kosovare të Mirëbesimit, tani Agjencia Kosovare e Privatizimit, me synim sipas tyre uzurpimin e pronës së privatizuar të kompanisë miniera dhe industria e magnezitit Golesh, duke mos vlerësuar ekspertizën e investitorit për investimet e bëra prej 14 deri më 22 milion euro. Mirë po ato nuk u morën parasysh për ta fut këtë ose për ta uzurpu këtë pronë, ata e falsifikuan një raport dhe ai raport i falsifikuar ishte në vitin 2014, përkundër asaj që ata e kishin dhënë raportin e 13.376.000, ata e dhanë raportin e dytë të falsifikuar, i cili ishte saktësisht është 326.978 euro. Do me thonë, prej 13 milion sa këta kishin raportu në raportin në parë edhe të dytit, në raportin e tretë kishin raportu 326, dhe kjo shumë letë gjendet në websajtin e AKP-s. Për këtë Braha tha se kanë bërë padi edhe ndaj antarëve të bordit të AKP-s dhe zyrtarëve të tjerë të përfshirë në këtë proces dhe se rasti mund të dërgohet edhe në gjykatën e arbitrazhit. Ndërsa Ismet Mulej ka thënë se Oda e afarizmit të Kosovës është interesuar që këtë rast të dërgojë deri në fund. Oda e afarizmit të Kosovës është shumë interesuar që këtë rast dhe raste të tjera të përcjell me vëmendje, të bëj publike para opinionit publik dhe para institucioneve të Kosovës, se të shihet se çka po punojnë institucionet të Kosovës në interes të biznesit, se cila është klima të berit biznes në Kosovë, edhe cilat janë ato kushte që i ka kriju Kosova që të kem investitorë të ri, serioz, që mujnë me kriju vende pune dhe që mujnë me zhvillu këtë vend. Rustem Zogaj në vitin 2007 kishte bler nga ish Agjencia Kosovare e Mirëbesimit me spin-off special minierat kosovare të magnezitit dhe kishte premtuar mbi 30 milion investime dhe 600 të punësuar.
Në vitin 2014, bordi i drejtorëve të AKP-s kishte tërheq aksionet e veta nga ndërmarrja minierat dhe industria e magnezitit Golesh me arsyetimin se blerësi nuk i ka plotësuar kushtet e blerjes së këtij aseti me spin-off special. Agjencia Kosovare e Privatizimit reagoi ndaj deklaratave të Odës së Afarizmit të Kosovës për ndërmarrjen Mim Goleshi. Në reagim më thuhet se ish blerësi nuk e ka respektuar kontratën e nënshkruar dhe premtimet që vijnë i ka dhënë, andaj bordi i drejtorëve të Agjencisë së Privatizimit në gusht të vitit 2014 ka marrë vendim për tërheqje të aksioneve dhe kthimin e ndërmarrjes në administrim të drejtpërdrejtë të Agjencisë së Privatizimit. Në bazë të ulëmtimeve, tregu i punës ka nevojë për punëtor profesional në shumë sektor, u tha në rastin e lansimit të projektit të përbashkët të Ministrisë së Punës dhe asaj të rinisë. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale është në përfundim të planit për punësimin e të rinjeve, tha Ministri Skënder Reqica. Shtoi se beson se ky plan deri në fund të vitit do të miratohet nga qeveria. Në këtë drejtim jemi të përkushtuar në realizimin e objektivave tona në kuadër të programit qeverisës, duke mbështetur dhe ripërqasjen e të rinjve në tregun e punës përmes ofrimit të shërbimeve cilësore të punësimit dhe masave aktive të punësimit, rrjetën e punësimit përmes zhvillimit të ndërmarrësisë, harmonizimin e arsimit dhe aftësimit profesional me kërkesat e tregut të punës. Projektin Rinia Punësimi dhe Aftësimi, Arsimi Profesional në Kosovë e konsideron të rëndësishëm edhe Ministri i Arsimit Shoqëri Bytyqi. Kur jemi zëtuar që në prioritetet tona do të kemi avancimin e shkollave profesionale. Dhe konsideroj që në kuadër të këtyre prioriteteve është një moment i rëndësishëm që në kohën e duhur qëllon edhe projekti i ri që do të fillojë tani me tre partnerëve tonë. Sekretaria e parë në ambasadën gjermane në Kosovë, Anja Beki, theksoi se qeveria gjermane vazhdon të jetë donatori më i madh për Kosovën. Tha se deri më tash Gjermania ka ndarë 80 milion euro për Kosovën, vetëm për fushën e aftësimit dhe arsimit profesional. Qeveria e Gjermanisë ka mbështetur këtë proces që nga fillimi si në aspektin politik ashtu dhe në aspektin financiar përmes masave tona bashkëpunuese. Qëllimi i BE-s është që të ndihmojë Kosovën në politikat sociale dhe ekonomike, me qëllim që të përmirësojë jetën e qytetarëve të saj. Kosova është pajtuar që të punojë në disa prej prioriteteve, përfshir planin e veprimit për të rinj, punësimin dhe harmonizimin e aftësimit profesional me nevojat e tregut të punës. Këto deklarata u dhanë me rastin e prezantimit të projektit Rinia Punësimi dhe Aftësimi, Arsimi Profesional në Kosovë, nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Gizin Gjerman. Shot Galica është simbol i madh i një qendrese të paepur e të pabarabartë me armikun në armë e municione, por shumë superiore në vendosmëri, në karakter dhe trimëri. Kështu tha në Akademinë Përkujtimore me rastin e 90 vjetorit të vdekjes njërës prej figurave më të ndritura të historisë kombëtare, Qerime Halilit, Shot Galica. Në Akademinë e mbajtur me këtë rast, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se vdekja e Shot Galicës përkufizohet me fatjen e heroit tragjik, një fund jo i rrallë i figurave të mëdha që përkundër përmasave vigana jetën e përfundojnë padrejtisht në mjerim social dhe ekonomik pa fajin e tyre. Shot Galica është simboli i krenarisë dhe dinjitetit të gruas shqiptare. Shot Galica është simboli i nënave, grave dhe motrave që gatuan, ushqyën, pastruan dhe shëruan luftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, kudo në Kosovë e me gjë. Shot Galica është simboli i nënës shqiptare. Asoj nënë që lindi Shot Galicën, Azem Beten, Shaba Polluzhen, Adem Demaçin, Jusuf Gërvallën, Adem Jasharin, Zahir Pajazitin, Fehmir Gjevladrosin dhe shumë luftëtare e luftëtarë dëshmorë, herojnë e heroina që ranë për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Presidenti Thaçi ka bërë të ditur se me rastin e 90 vjetorit të vdekjes bazuar në kompetencat ligjore dhe kushtetuese, ka themeluar dekoratën Urdhri Shot Galica, me të cilën do të dekorohen figurat e shquara të kombit për sakrificë dhe liri. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, e quajti të vështirë të radhis të bëmat historinë e rezistencën e bijës më të madhe të kombit shqiptar, Shot Galica. Vepra saj
është ngullitur thellë, është kthyer në një legjendë të fëmijët të brezi i ri, të brezi më i rritur e mëtej. Dhe legjendat nuk harrohen kur, por kujtohen me një dashuri, me një respekt veçantë. Shodë Galica i meriton të gjithë titujt që mund të ketë Shqipëria, Kosova dhe mëtej. Për jetën dhe veprën e heroinës Shodë Galica, foli edhe profesoresha Sala Ahmetaj, e cila tha se ajo shpërfaqet si gruaja më emblematike e kombit. Në kontekstin historik, politik dhe kulturor, ajo shpërfaqet si gruaja më emblematike e kombit. Edhe para saj, e edhe më vonë, kishte gra luftetare, por edhe gra që kontribuan në fushën e dijes. Por, në mes tyre, si mal me kuror që ndron Shota, ajo është ndryshe nga të tjerat, sepse ajo në krah mbante pushken e në dorë abetaren. Historiani Ibrahim Qitaku foli për kontributin historik të Shodë Galicës, për të cilën tha se ajo rritë në frymën e patriotizmit. Shodë Galica ka vdekur në korrik të vitit 1927 në Shqipëri, pas plagosjes së rëndë në një nga betejat në Kosovë. Mirë që i sollet fotografitë e Italisë në Kosovë, me që nuk kemi liberalizim vizash për ta parë vetë Italinë. Kështu shpreh kryeministri Haradinaj në hapjen e ekspozitës me fotografi Grand Tour Italia. Në këtë ngjarje të organizuar nga ambasada italiane në Kosovë, ambasadori Sardi tha se po synohet krijimi i lidhjeve më të forta kulturore në mes të Italisë e Kosovës. Ai premtoi edhe një marrëveshje italiano-kosovare për shkëmbim akademik. Në përmbyllje të javës së gjuhës italiane në botë, u hap ekspozita me fotografi Grand Tour Italia, veprat e fotografit të njohur italian Franco Fontana, para audiencës së përbërë nga diplomat, politikan e artist, i prezantoi ambasadori italian në Kosovë Piero Cristoforo Sardi. Ambasadori tregoi se lokacionet për ngjarjet në kuadër të javës së gjuhës italiane në përbot i zgjedhin me kujdes. Kjo javë u hap me një ekspozitë në Teatrin Kombëtar dhe tani përmbyllet në Bibliotekën Kombëtare. Ambasadori foli për bashkëpunimin kulturor ndërshtetror, duke e përmendur edhe një aktivitet të përbashkët të ambasadës italiane dhe asaj të Zvicrës. Qëllimi është që të vënë pas se kultura i bashkon njerëzit. Dihet botërisht që kultura i bashkon të gjithë. Dhe qëllimi ynë ka qenë që përmes kësaj ekspozite të transmetojmë një mesazh të bashkimit dhe të bashkëpunimit në mes të kulturave, që më së miri realizohet përmes bashkëpunimit të institucioneve italiane dhe institucioneve kosovare në këtë rast. Ambasadori Sardi tha se aktualisht është duke u punuar një marrëveshje që do të mundësonte shkëmbimin akademik dhe të studentëve, por ai veçoi disa ngjarje që përgjatë javës së gjuhës italiane në përbot mundësuan shkëmbimin kulturor. Pikërisht, organizimi i këtyre ngjarjeve kulturore në kuadër të javës së gjuhës e ka për qëllim përhapjen e gjuhës dhe kulturës italiane edhe në Kosovë. Me këtë rast ka ardhur në Kosovë drejtoresha e Institutit Italian të Kulturës, që është me qendër në Tiranë dhe qëllimi i saj është që të krijojë bashkëpunime me institucionet kosovare. Qëllimi është që këto forma të bashkëpunimit të konkretizohen, të bëhet një marrëveshje dhe dy vendet tona të mos kenë vetëm bashkëpunim politik apo ekonomik, por sidomos të zgjerohen edhe në atë që i bashkon njerëzit, pra me kulturën. Në këtë ngjarje foli kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili e përshëndeti hapjen e kësaj ekspozite në Prishtinë, madje me shaka tha se është mirë që këto fotografi të Italisë u prezantuan në Kosovë, me që kosovarët në mungesë të vizave nuk mund të shkojnë në Itali që t'i shohin vetë. Është mirë ta shohësh këtë ekspozitë, me që në Kosovë nuk kemi ende liberalizim vizash. Kështu është më e lehtë ta shohim Italinë në këtë mënyrë. Fotografitë e ekspozitës Grand Tour Italia, të realizuara dhe të kuruara nga Franco Fontana, janë ekspozuar në qytete të ndryshme nëpër Ballkan. Fotografi Franco Fontana është nga më të çmuarit e fotografisë italiane. Veprat e tij janë të vlerësuara për stilin e veçantë. Ai ka marrë çmime ndërkombëtare, si dhe është paraqitur në mbi 400 ekspozita personale dhe kolektive.
Kombëtarja e Kosovës ka zhvilluar sot edhe seancën e dytë stërvitore në stadiumin e Drenasit, në cilën selektori Muharrem Saiti dhe Ndim Stedi kanë pasur në fokus kryesisht pjesën e ndërtimit të aksioneve, përkatësisht fazën e parë të krijimit të aksioneve. Aktualisht gjendja e futbollistëve është mjaft të mirë dhe të gjithë janë në disponim dhe nuk kanë asnjë problem qoftë fizik apo të ndonjë natyre tjetër, prandaj duket se të gjithë janë të gatshëm për përballjen e të hënës, të cilën Kosova e zhvillon në stadiumin Olimpik Ademja Shari përballë Letonisë dhe që për kombëtarën e Kosovës do të jetë ndeshja e parë në Kosovë që pas pranimit në UEFA dhe në FIFA në maj të vitit 2016. Flas personalisht, po ndjem kam shumë energji, kemi mjaft eufori. Jo vetëm unë, domethënë gjithë ekipi se gati, gjysa e më shumë nuk kena bën ndeshje në Kosovë. Na besojmë domethënë kualitetit tonë, edhe me këtë energji që kemi, që është loja parë domethënë brenda territorit të Kosovës. Shpresoj se kena marrit me marrë fitoren e parë për Kosovën. Përgatitje po shkojnë shumë mirë, jemi të punu në mënyrën fizike, por se kemi një ndeshje kogja nuk është edhe e lehtë për neve. Thëmë drejtën po ndihem shumë i lumtur, duke marrë parasysh se kemi luajtur para publikut tonë pas një kohë shumë gjatë. Edhe shpresoj që kemi pas për krajnë edhe mendoj që ka ardhur momenti mi gëzu gjithë shqiptarët. Ka shumë ndryshim se kam qenë pjesë e kombëtarëve Shqipërisë, edhe kam luajtur kundër Kosovës, edhe ka qenë Prishtinë, sepse Prishtinë është sikur vendi jonë, vendi im, aty ku kam lindë dhe ka qenë shumë ndryshe. Edhe sepse tani jemi të pranuar në UEFA dhe FIFA dhe kjo është ndeshje miqësore zyrtare, po Mitrovic duhet shkojmë të luajmë futboll dhe shpresoj që t'i bëjmë gjithë krenar, gjithë statët, mbështetësit. Këtë përfundoi magazinën informative 21 Live News. Informacionet më të reja i gjejnë edhe në portalin tonë rtv21.tv. Mirupafshim.